Selamu aleykum ve rahmetullah. Paşa, mëshira, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju. Sot, mbas dreke, të më thënë anë nga ora 2, ka ndodhur një, le të themi, një akt barbarie pranë xhamisë Dina Hoxha, ku një njëri i armatosur me një thikë godet besimtarët brenda xhamisë, po nuk mjaftohet me goditjen e besimtarëve brenda xhamisë, po godet edhe njerëzit që ishin në rrugë. Faleminderit Zotit që personi është arrestuar. Falenderoj të gjithë ata besimtarë cilët kanë reaguar pozitivisht ndaj situatës. Situata është në kontroll, nuk ka asgjë për të shqetësuar. Lutem Zotin e madh që të shëroj vëllezër tanë cilët janë plagosur. Shpresojmë që mos ketë qenë ndonjë akt, le të themi, terrorist, po shpresojmë të ketë qenë njëri meta mendore që ka bërë një gjë të tillë. E rëndësishme, nuk ka asgjë për të shqetësuar. Shpresoj që për punë orësh xhamia do të kthehet sërish në gjendjen e saj më përpashme. Zoti i madh lëshoft në mëshirë dhe paq. Zoti i madh largoft nga ne njerëzit cilët janë me probleme, njerëzit cilët duan të prishin harmoninë dhe qetësinë e këti muaj të bekuar, e këti muaj të shejt, e këti muaj të madhë dhe të begat. Janë plagosur disa vlezër nga staf i xhamis, po edhe disa besimtar që kanë qenë duke adhuruar Zotin në të momente. E rëndësishme është që situata është mirë, situata është në kontrol. Falenderojmë policinë e shtetit, e cila urgjent në kohë, dhe lutim Zotin që personin fjalë të marri atë që meriton. Agjërim pranuar të gjithëve. Selamu alejkum. Paqja e Zotit qofshin mbi ju.